pak lëvizje në qytet dhe ato të përqëndruara vetëm gjatë orëve të para të ditës. Rrugë boshe dhe kafe me shërbim vetëm në mjedise me ajër të kondicionuar. Ishte kjo panorama që shoqëroi të mërkurën, ditën me temperaturë ekstreme në qytetin e Durrësit. E ndërsa të gjithë ishin përqëndruar drejt detit për të freskuar, pjesa tjetër e qytetit duke i krejtë zbrazët. Duket se dhe shpendët më paqësore, siç janë pëllumbat, kanë pasur vështirësi në përballimin e kësaj dite tepër të nxehtë. Guri dhe mungesa e gjelbërimit e shtoi edhe më shumë temperaturën gjatë orëve të mesdites. Masa ajrore të nxehta janë ndier veçanërisht në rrugë dhe sheshe ku mungon gjelbërimi. Moti fillimisht nisi me vranësira dhe shtjellim në orët e mesdites, që shënoi dhe pikun e temperaturës. Era nga ana tjetër fryti me drejtim juglindje, me shpejtësi mesatare 7 metër për sekond, dërsa gjatë vijës bregdetare e Lugina ishte më e theksuar. Ashtu siç dhe parashikuan sinoptikanët, temperaturat të mërkurën arritën pikën më të lartë në zonat malore 20 deri në 41 gradë, në zonat e ulta 21 deri në 43 gradë dhe në zonat bregdetare 25 deri në 39 gradë Celsius.